Me fillet e iniciativës për të organizu një konvent të tillë, unë kam qenë po shumë bashkëpunuese dhe kam pritjet e mia kanë qenë shumë ndaj asaj përket konventës dhe kam menduar që vërtet po e organizojmë një konvent e cila do të jetë po programore dhe një konvent e cila do të mbështetet mbi trashëgiminë tonë politike, e cila do të respektoj mundin dhe sakrificën e secilës grua në parti, dhe po ashtu do të prezentohen edhe gra e vajza të reja, të cilat janë kuadrët Partisë Demokratike, sepse në konvent nuk u prezantua asnjë prurje, të gjitha janë antarët të cilat janë pjesë e strukturave, dikush në komunë, dikush në kuvend, dikush në çështje tjera, dhe po thuj se shumicën e kontakte të aty në vajzat të reja që ishën në panele, unë javë këmë dhonë. A tërë, pësë s'ke shku? Se bashkëpunimin në një moment të caktuar degradon ose devion organizimin konventës dhe unë aty kam hjek dorë dhe nuk kam qenë. A shkene në tërmetje e momentit dhe a konsideran për me kalu kitim, se ta i ke dhonë gjithë përshëndrimi që shpikullimit ashtë soko. A konsideron që mundet me qenë pak reagimi momentit edhe a konsideron sa përmisohen këto raporte? Të latë në raporte të basët me dhesit e PDK-s? Raportet e bia janë të shkelqyshme. Nuk kam asë një problem personal me asë një rrën nga dhesit e Partisë Demokratike të Kosovës. E thashtë edhe njëherë, nuk jam një deputete ose një antare Partisë Demokratike që unë kam gëzuar privilegjet e pa numër të Partisë Demokratike të Kosovës. Nuk kam pas asë njëherë konformitet politik, për kundrazi kam pas shumë sfida dhe sakrificë më arkë të ku jam. Dhe, për herë të parë, po e thamë do shta unë, për herë të parë si Ganimet e kam fjallën, privilegjet matë më mdhaja që mund t'i quin është atë që mi ka dhonë Partia Demokratike, është pëse unë sot jam kryetare komisionit parlamentar. Nëse kja duhet të quhet privilegjë. Mas dy dekadave gjysë punë dhe aktivitet. Nëse kjo duhet që të privilegjë, që e po e zëmë që është privilegjë. Këto polemika si ndodhen. Dhe unë një pozitë, dhe më thonë, nuk ka të bajnë me pak nacinë e Ganimetit Muslimit personalisht. Këto polemika si ndodhen. A mund të te kalon edhe shtrohet pyetja, a jeni stabil? Jo, që unë e përta thamë këshu shumë direkt. Polemikat janë të te kaluara. A jenë te kaluara? Unë mendoj që kjo nuk ka pasu. Kjo është një stat tjetër i zhvillimit e demokracisë. Që e përdu me thonë, vishë një gjanë për shamull ku e shëllën e devijem. Për shamull e pam gjatë gjithë konventës Flora Brovina në publik. Flora Brovina është një ikonë e Partisë Demokratike të Kosovës. Më falë, të lutën. Karshi prezentimit vajzav të reja. A nuk e ka meritu Flora Brovina një fjallë nderi në konventën e Partisë Demokratike të Kosovës? Po sigurisht që aja ka pas një dalë. Ka shetë i grave i daliste, qysh pi viteve, dhe më thonë, në kone kupimit. Po tash i dali këzot kërë shetë kërë ka dikush për shetë rasën këto. Ka në sfidon Flora Brovina. Kujna janë zënë rrugën Flora Brovina nëse dele ma një, që hajde unë, nëzine që Ganimet e Muslimit pas ka pas gjelozi. Diçka, ose kokna i dhënu prej rastit, ose pas na pas pak nësi personalë, më falë. Kush dhe tishtë i pak naqër nëse Flora Brovina në moshën cilën e ka që ka gjithë vullnetin me armë ullë në konvent aty atë gjithë ditën, a nuk dhe tishtë një shembul fantastik për ato vajzat e reja si kur Flora Brovina të mbante një fjallë nderi, nuk po thamë paneli krysore, po të mbante një fjallë për shëndetë një fjallë nderi, si një grua ikone Partisë Demokratike, si një grua e cila duhet tjetë model për se cilën grua, aja mund tjetë e moshuar sot, aja mund tjetë do shta dhe lodhur, që unë ja kam lakmin për pozitën e saj që ka shëndetësore, mentale, gjitha tjerat. Po Flora Brovina është një grua e cila jetë e saj është film. Po, jetë e saj është rëfim në vete.